E ka për këtë Halit Saidaj apo për këtë? Ja. Gani Geci, kur ka qenë këtu, unë i kumë thonë që të në studio. Po, në studio kur kemi qenë bashkë. Bashkë, i kumë thonë të po full me fjollë të Fajkimirit. Fajkimirit. Bravo. Sepse jo njeriu, po dhe lopa e din, si çdo dokument që dërzohet në gjykot speciale në prokurori, protokollohet, nënshkruhet, janë nënshkrimet, janë dokumentat, që tha shumë mirë Nasimi, krejt dalin. Krejt dalin, nuk ka kur farë problemi aty. Po narracioni që e kanë bon qëto segmentet e bie serbe, në mes shokëve tonë, qëllimi final u kon shkaktimi i një lufte civile në mes të shqiptarëve këto. Aja kanë arrit me propaganda dhe dikun ja kanë arrit, po në fund të mrami ndalë. Me të më kujtu. Shpalosja dokumentat këto, për pas asaj që ta shkabo, ka dhe një qeshtje. Kjo prokurori s'mund ta mshef mo materialin cilën ka bëndua jo mas procese me hishduk, sepse ju ka rrjedhë. Po, e vërtet është. Po, kur jemi tek... Ndoshta dhe ka qenë pikrisht dalja e dosjev, për shembull, se guxoj me përmend, që në fundin e mërë, mos i ka ndollë qëto dosje, edhe Nazim Blaca ka refuzu me dëshmu kundër këtyne të katrëve në Hagë. Po, për shkak të kësaj? Janë shumë që ka refuzu. Pikrisht. Janë shumë dhe dalë edhe ata. Sa do t'jenë heroja. Nazim Blaca ka refuzu? Janë shumë po. Po së vërdi? Po së është Asgania personalisht vetë. Asgania personalisht nuk o konë vetë. Jo, e kisha për Nazim Blacën. Jo, Gania jo, po ka qenë vllai i tij apo që ishte atje? Fadili.